Me një ndotje alarmante dhe rrugët ende të hapura, Vlore pas dy javësh çel sezonin turistik. Por sipas agjencisë rajonale të mjedisit, pushuesit nuk do të gjejnë as kushtet më minimale të pastërtisë së ujrave apo infrastrukturës rrugore. Kreu Armës thot se deti është ndotur nga ujrat e zeza dhe molet e palishme private. Pylli sodër përveç se shkthyer në vend grumbullim beturinash ka filluar dhe të pritet masivisht. Ndërsa rruga Vlorskel është e papërfunduar dhe sheshi flamurit i pakalueshëm. Këto sipas agjencisë janë problematika që kërkojnë shumë kohë dhe punë për të zgjidhur. Mund ta fillojmë qoftë nga rruga nacionale e vjetër, e cila është kthyer në një vend grumbullimi i mbetjeve inerte, qoftë nga pylli i sodës, i cili çdo ditë ka pasur hedhje inertesh dhe mbeturina të tjera të qytetit. Kemi pasur prerje të pishave, të gjitha këto shkaktojnë në ajër pluhura të cilat dëmtojnë jetën e qytetarëve, thon specialistët. Niveli ndotjes në qytetin e Vlorës, sidomos gjatë verës, rritet dhe për shkak të djegjes së plerave në fushën e grumbullimit, tymi së cilës mbulon tërë qytetin. Projekti për ndërtimin e një landfilli është hartuar prej kohësh, por fondet për financimin e tij nuk janë siguruar asnjëherë.